Pas dhunës dhe kërcënimit të Feros, Arbenita zbulon vendin që i ofron qetësi. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Modelja e njohur, Arbenita Ismaili, nuk është në periudhën më të mirë pasi ajo ka pasur një krizë në martesën me reperin Fero. Të gjitha i kalen në dorë të drejtësisë e tani po gjen pak kohë edhe për veten. Bukuroshja brune është mjaft aktive në rrjetet e saj sociale, ku së fundmi ka bërë një postim në Insta Story. Modelja seksi ka zbuluar vendin në të cilin po largon gjithë stresin e krijuar së fundmi. Unë dhe vendi ku e largoj stresin, shkroi krahas fotos nëna e një vajze.